Fansat e mi të mrekullueshëm, ju përshëndet Bacanur kudo që jeni. Me të vërtet, kanjëherë po ju publikoj disa gjana sa me ju shti me kesh, se këta politikantë tonë në përgjithësi janë me kesh me ta. E për me ju shti me kesh, me ju relaksu, po ju qes diçka diçka, se mu s'ka kah ma nin mo hiq në tash me dit për politika, as për parti, as për hiq kurgjo. Pasha Zotën më kanë bo një lloj gati tonë. E për dallim, këta që janë tash, këta janë kështu, shkukël krejt. Këta s'bojnë hiq. Po ty bëdha të tjerët, përpos Hashimi, që u konë Kadria, edhe ata tjerët, gati i ki njësoj, jo bona, ja miliona, ja 21 milion, ja këne, ja dola pej PDK-s, jo po hi apet, jo më përjashtun, jo së më morën apet, a di lojna thëmive. Këta për kërrik përjashtuhen, rrehen besa, marohen që aty apete, si t'ja afrosh një të ndert mirë, më njëherë marohen ta. Sa ja vlena mu hasmun me zveti, mu hasmun me zveti, për ta, nuk ja vlen. Mu me të vërtet ta të Vetëvendosjes po më sulmojnë për shumë arsye, se unë s'ja kum dasht liderin e ty në kurrë, edhe prej që kesh në gjykat, që ja qova në gjykat, jo erdhi nati edhe tash më kanë gjuë, a din kështu me të madhe, po sot mu për ta s'manin hiq, le të flasin shka dënë, këta si llogarisën për njerëz, këta që fëlliqin e shajnë, këta si llogariti për njerëz, bili veç ma shtojnë autoritetin kur merren këta me mu. E këqyrsha vlla Turqinë atje dronin e ka qitë, superfuqi në botë, prodhon dron, do më thonë në botë nuk ka asnjë aeroplan që i bombardon ato sene pa pilot. Këta tonë nuk kanë ujë me pi, që Ramiz 22 katuni ka pa ujë. E, sa në Kosovën e po i s'kan as barna, po s'kan as rryma, s'kan as fabrik bicikleta, s'kan, e quhen, po i vallahi taksirat më e madh se më morë me ta nuk ka. Besoni ju, nashta e keni po në veç për qes për më shti me kesh sene, a di ku të gjoj keq unë e marrë e inqizoj e jau qes, a di për mi po ju dhe me më relaksue. Kështu me ngo se kam jetë milu hapin, pa dim që me thonë nga, me ngo, a me më qu diçka, me më tërhjek diçka, se unë jam ngërdit se mu më kanë la vetë vëllojnë krejt proceset, se kanë një kuj për mue, edhe për që ata do të mi tru s'ke për një gjyrë punët e mija. E veç qështë të karshi, po për hatër të Hashimit edhe të Kadris, prap kam dëshirë me fitu Partia Demokratike për hatër tyne. A, që fito ky kopili apet pasha Zotin mo, s'di shka thot njëri, aty veç do të m'ja shti bereqetin me thonë, ky ven, ky s'ka kur gjo dhe kur mos më ardha, s'ki çka lyp aty mo senës, edhe mo e rrun dreqi, e cep e cep. Jo, bënu ma të sjellë shumë jo. Çka jeni me lëvizjen se shumë arroganta, shumë pashanje, po fleqni, tani po më pizatni, unë jam doktor për kompjutera. E dini ju që unë doktor, 5 vjetë i kum kry shkollë në Suedi për kompjutera. Unë çka lafeni me kompjuter, edhe me telefon. Vëllai, sënu më shefër, të hinja atje në program, ku i aty të gjonje, krejt bëj kam zbulu me IP adresa, kush ka sha, tek ka sha, pe kujt, për cilit ven, krejt i kam. E, mos është një me mu, me këtë sene, se unë jam ekspert. Ju më rëzdralona që tash vani keni marrë telefonat e kompjuterat që s'keni pas as ujë më la. Helemo, unë jam që 35 vjet me kompjuterën në dorë. Ta më shasyni, kini kujdes. Kështu që definitivisht po ju tham, pasha Zotën nuk ja vlen më merë me ta. Pasha besën, une kam marrë në përfundim edhe me dek njeri këta ngosht nuk janë. As një bre, nuk e qanë kryt këta para votav tash sa burrat mirë janë. Rrejnë shumë, dalin, premtojnë, po vallahi thu ti kësi burra s'ka, si të kryhen? Zoti boftë rahmet, pe vallahi nuk flet më ros. E për që ata mu kanë gërdit, se janë jo mirënjohës, injoranta. Po, unë ju përshëndes, sidomos fansat e mi kudo që jeni, do të përpiqem naj kangë me jau bo, mirë me jau knu, edhe aty këty postoj unë, qështu, për me ju relaksu me ju shti me kesh, e këta le të vazhdojnë, le të vazhdojnë, unë nuk muj këty më tash me mësu ata shka bojnë e kanë e marrin e tek e marrin e, po kanë qef kolera, po kanë qef qështu vetë me dalë, po kanë qef me hup njerëzit e fort, le të vazhdojnë bac. Po, Pra për hatër të Hashimit e të Kadrisë, ishalla fito Partia Demokratike. Respekt dhe natën e mirë.